Nëse zonin e vjeshtës në kulturën bujqësore në Malësi dominon prodhimi i lakrës. Një nga prodhuesit më të mëdhen të kësaj kulture me vite është Zhelko Milliç, i cili na njoftoi që gjatë këtyre 20 ditëve që ka filluar shitjen, çmimi në treg është i kënaqshëm dhe shitja është e rregullt, por ai na njoftoi edhe me rritjen drastike të çmimit të pleherave, ushqimeve dhe preparateve për rritjen e prodhimit dhe mungesës së subvencioneve dhe situata me të cilat ballafaqohen bujqësit në Malësi. Mirë se keni ardhe herë të thëmë, me gjithë se jem në baqe, jem në punë, i kështu si jem, kjo është, kjo në kostumi i punës që punojmë ne. Lakna si mjetë pak në kjo lashta që ka ardhe në këtë kohë, unë kom fillua para 20 ditve, ka pa qëmimin shumë të lartë, dhe më hanë qëmimin jo kanë shumë i mirë për ne prëlluësit për bujqë, ata që kanë pas lakna tash në këtë kohë, se problemi nuk është kanë i problemi së lakënës dhe shtena në këtë kohë, se anë kanë i verë shumë e shtirë, shumë e komplikume për këtë soj problemit. Shumica e bujqve për me kalu ma letë, ma pak me pas përkatje, ma pak me pas vaditje, dhe me hanë ma pak ujë duhet mulla, e kanë mund lakën i fje ma vonë. Po, kom pas me bashkën këtë baqë këtu, në pranverë kom pas probleme me prëllim kërtullës, ma dasht me i prish, po e kom pas fidanin rezervë, si me thënë, e kom pa prëllua fidanin për në kjo se nëllë në i rast ashtu, mos me lanë tokën boshë edhe, po tash ka i herë edhe gjederin që e kom pasën pranverë, më ka dalë i mirë për vjeshtë. Edhe atër bile kujtohem, jeni ken ju si prezent, kur i kom prish ato kërtolla, e më kini pyet, qka e ty ma? Tho, me kom fitua nish, në fund vitit, e bile në përëmim në ngusht e marrë dysh. Më duke që e mora dyshin, se ka i herë njeri edhe pa pas plan. Muj me bana i sen që paguhet. Po kjo punë e jonë, kjo bëqësia e ka e kështu. Nuk din njeri, kur hasën qmim të mira, në robë shumë, robë pak, unë e kom ruaj pak të tregun, me osan të vërtetën unë kom pas gati, kom pas i qenë tona lakna, po s'kom dasht me dalë me shumë robën treg. Ujë kom të qitë una, 4 tonë në ditë, s'kom dash në dalë në trekë Podgoritë, se kanë ashtu ma paj qëmimi, se unë vetë vetin kom ujë me aprish qëmimi, që ka thotë, por e kom pas e edhe nuk ka konkurencë të male, e kom e munu me i ruaj pak të regun, e kuptoni, se unë kom ujë lokalet tonë me i vjelë në ditë, 15, po kom vjë ka 4, në saj kom pa të shritu, në për me unë maj ajë qëmimi, po tash për tash, momentalisht hala nuk e ka tregu, se jam interesua pak edhe në region. Në Shqipëni është 90 centa kile e lakënës. 90 centa. Në Serbi 60-70 centa. Nuk kanë hesap me e prunë. Jam i sigurët që këtë qmim që e kemë na, edhe është maj vogli në region. Se nuk ka kanë vjeshta, dhe me thonë vera, anë kanë shumë e shtirë për mu prëllu kjo lakën. Mua baja gjimirë më kuali, mesatare nuk kanë shtash diqka te për ati, por një pe i punëve që e punoj, ka pas i fje sukses. Përmendet se për momenti nuk po ka konkurencë në treg që zakonisht është problemi me i madhë i bujqësve. Duhet e disaj për këtë shitjes, do të thotë është të gjitha e sigur të keni bashkëpunim me dika, apo kishë kontratë më për para, apo si po funësin? Po në ta 7 vite punoj me firmen Lakovic, edhe unë robën që e prëlloj për ta. Me unë hëtë vërtete, unë mëni edhe me dalja është ati tregut, edhe kam pas raste që A i treg ka lypë, si sot lakën, po nuk kam dasht të bajat punë, se faktën atë fjalë që e një për njëri, nësë kem kur i letër shkruame,
kontratë. Nuk kam kontratë, a jam marveshje. Edhe më di se në kjovë se më shohin të rekë jashtë, kur ashtë ky moment që u me gonë roba atyne, ata sigurisht kanë drejtë me thonë, pse, se në ata ke marë robën, kur s'ke mu i me shqitë në tjetër vend. Edhe këmë ruaj, edhe vetin pak me këto punë, po gjithësila punë e ka rëndësine e vetë. Na, edhe na si bujqë, jem shumë komplikuar. Kur përpjek na 3-4 vetë, 5 vetë në dhekë, na ja ullim vlerën robës, aqë, pa në e livkush. Pa kanë momenti që do të me ullë atë shmim. Për me dashtë më marrë me bujqësi, do të me i pas 3-4 zanada. I zanada është problemi i këti frytit. Është problemi i fidanit. Është tregu, që dhe jam maj shtiri. Kjo ofse nuk din atë problem që e ke prolua, me plasua në trek. Aty marojnë tana punët. Na, forçtira është me kënë ndikush me i di 3-4 zanada mirë. Shko një din 3, ose i din 2, po jara pe aty në e 4 e qëtë poshtë. Unë e kom pasë rrisë se jam kapë me atë firmë që ka pasë respekt për mua dhe unë për ta. Dhe kem paja të punë, jam unë mos e dha hile se pa të thanë njari kur eshtë në atë firmë e prenuën me punu kështu si vetë, s'poj në pëmën se s'ma është me rëndësi, thotë, a kanë me hjek pe i këtyj? Jo, zëtë një, s'ka me t'hjek kush, po ka me t'hjek emë një, se s'po duhe me apërmetajnë. Si, thotë, vetë me hjek vetë, po, ti. Pse, po ke me futë ropë t'keqe, këta dalin e shisin me kile. Ti, ko të pshe? Kanë kalu e javë ditë, thotë, mirën pa të tha. Po, që, po, vetë vetin e bova. Po, tash, na, sad, me gjithë se, këto punë janë interesë. Këto punë janë sa din kush mund gjithë në to. Thaqë, jam e shtira është tregu. Tregu shpesherë ka konkurencë të madhe. Këta që je bjerë në robën peja është, këta s'kanë shpirtë. Këta nuk interesën tjetër veç liku. Edhe në kotë ku ma esim për ta, jo, kime vijej, mos me e prunë e s'kime vijej, da veç mund në bajmë konkurencë. Mund në bajmë luftë me ta, se përse për punë nëj tyrpi ta, për punë nëj senit që interesin tem për mbrojt ajtë, jo, unë nuk e presë. Sa këni mbjetur si vjetë Lakna, zakonisht mbjellni me sesi të madhe, dhe të ne i tërgoni peksa për ju dhe që pritni që të vinë të gjitha, si po është koha, si po ndikon? Po, si me thamë, me këtë prolimin e lashtë, i kam pa muaj e i 7-18 ditarë. E në gjysën e ty në i kom hjek. Shijet edhe këton se i kom hjek të 20 ditë përparë, i kom edhe 20 ditë me këtë turë, i kom edhe 20 ditarë ma të vona. Më hanë, bella kam me këni pa uze vogël, letë 15 ditë, që atër fillojnë ato deri vitiri, deri që shitën e. Bella, s'kanë mu shitë tana, po gjithës e si, 40% kom vunë ma pak, se disa vjetë për parën, jo vjetë, po disa vjetë për parën, se kom pas ka 7-8 ditarë, edhe me thëndë vërtetën, me këto shtreqime, plehnave, naftës, punëtorit, gjitha që janë, unë e kam në plan që 50% pasaj punë që e kom punua vjetë, me ednua, me pa i herë se qëka do me kënë, është e pa mujtun, i thes plehë që e kem pagua urejës, ka 10 evra, a ma 20. Po nuk mune besoj, se ka me kënë, ajo kile e kërtohë që jo nga 25 centa. Ska kush që i mbinë se muj me kënë 50. Po unë për me dasht me i blua shpenzimet, që i kem prak dersë, që i veç i kem njoftë,
janë edhe në region. Nuk kanë problemin malgjisë, në malgjisë provot kur e qenë senit. Po që i bjen këta me këta kamiona, veç rrezik mi u prish gumja se trysh, tjetër fabrikë s'kanë. Pak me të ramë duhet me hinë këtë tjetën sezon. Me kujdes, mos me shpenzua shumë, se edhe një kjofë qmimi, maj lartë, kanë mu pagu o punë që i bajmë. Këto punë, si që i komponuam vjetë për paran, unë nuk jam gati me hinë rishto, në të soj gjanët, kë si mjeti kom pasi 107 ditarë, të lëvruame me kërtola, me tjera frute, mos të mërzis tash atë muhabet. Për dytën heri kom vunë edhe 30-40 ditar lakna, me hëndë 150 ditar, unë me këto gjana që janë kanolin, më duhet gjithë që shmuruaj, gjithë se ne ty ne mos me i punu. Në përgjithësi, si kalov sezoni i verës me patate dhe prillimet? Po, me patate, kom pas pak probleme në prillim pranë verës, edhe kom pas humje, po, a di si e vejre i vetë, si kom kalua? Si kom kalua me 2028 paren, për shemëll, e di i pej në fillim vitit dhe në fund vitit. Po, me këto gjana që përnullin, me këto shmimet e lakën, se humjet në kërtova e prap ka me dalë me muj me jetua normali. Jo, me fitua miliona, me këtë punë nuk fitohen miliona. Me këtë punë, kjo nuk është që unë i kam dhe vegle, i kam ban dhe vegle për këtë punë, me kënë me lidhë. Po kjo barabar që e qëfar kostumit kam. Kjo buqësia është eshtirë. Buqësia ai që menën se është e kolajt, nuk ka kur i sentë kolajt. Diku, bjen diku, qohesh, diku, por na kem kaluan për do faza edhe shumë maçtira. Kem pas sankcionet, kem pas luftën, kem pas... Bala, pak në i gjenerat ka prit me i pas gjitha që i kem prit na, në këto 30 vite më rapan. Edhe nuk kanë prit shpjeta, s'kanë u shpjet me në albuqësin. As kjo gjë e shtrecimeve e punëve që nuk janë reale, mos thonë në i fjalë matranë, nuk kanë me enalu buqësin, se ky popull duhet me hangër. Ky popull nuk më njetojnë pa buke, pa këto përëllime që i bjem, a kanë me kanë tonat pe, a kanë me kanë pe i Shqipnijeta, pe i Serbijeta, Italijeta, a me vogle punë, po buqësin, a janë fabrikë që kotë mënohen, se mua më duke që janë të mënohen me e nalë, po në kotë mënohen me e nalë, nuk mënë e nalin. Kjo nuk nalit, se jeta e njerit është e lidhur me këtë punë. Mënë rrime dhe pa kurent, pa struj, mënë rrime dhe pa naftë, por pa buke, pa... Nuk më duke që mund jetohet. Kushtet klimatike, për i keni në favor të pak në kësaj? Pa, kushtet klimatike, na, që mërëna me këtë punë, na gjithmonë për 12 muaj duhet me këshyrë në hava pi vetin, se na e mi ashtë. Që ne në konvenon, ka i herë me kënë zetë e ashtë kënitë. Kura kënitë në konvenon me kënë zetë. Po tash për në punë të e zotit me këto s'po mërën. Si puna e kohës, si afërsisht edhe puna e jonë, ashtë ndorë të zotit. Si tjetë sezoni? Sezoni o kënë i shtiri, komplikuam, asë në luft tanë së të marojnë. Dikush këthetë në shpi, pakten për me kumëhet se si kaluame. Edhe në këtë vit, ka pas gjanat mira, ka pas kësia, pak, jo pak, po shumë problem në ka qitë edhe bugjeti që. Me o thënë të vërtetën, nuk jam i sigurt se jam e në malëzi, kure një gjoj televizorin, që pare një janë të e dertë për ne. Unë, mundi me thënë në sënët kamerës, që tash i vjetë i cendë kush lënë s'ma ka. Do me thëtë, s'ka pas subvencione asë në sektor? Subvencione asë i cendë deri sot nuk ka pas. Bujësia nuk ashtë shqitore. Te pe drejmë, deri që mujmë me hapë prapë
pas dy ditë. Sezoni i gronit që janë kemë, a kalohë, nuk ka subvencione, nuk njërë si s'ka një, që është vjetë si kanë la.